Parim olluri një prej themeluesve të medias Online Insideri e njohur për gazetari hulumtuese thot se prej themelimit para 2 vitesh, kjo media ka publikuar mbi 100 hulumtime dhe ka zhveshur me 10 afera korruptive e të natyrave tjera. Publikimin e hulumtimeve e kanë përcjellur edhe kërcënimet që kanë kulminuar në muajin gusht të vitit të kaluar, kur është sulmuar fizikisht nga 3 persona, derisa në orët e vonshme po kthehej në shtëpi me të fejuarën e tij. Rasti është paraqitur më një herë në polici, por ai habitet se policia kishte kërkuar ndihmë nga qytetarët për identifikimin e sulmuesve. A për mua janë shumë çuditshme shumë rrethana. E para është fakti që tash po bën edhe 5 muaj apo 6. Unë kam dhënë 3. Por institucionet shtetënore kanë edhe databazën e regjistrimit të qytetarëve të Kosovës dhe mund mi bën krahasimet dhe mund me ardhë rezultati shumë shpejt. Olluri nuk e di se cili hulumtim specifik ishte shkas që ishte sulmuar, por e di se kretë kjo kanë të bëj me punën e ti prej gazetare. Në atë kohën kam publiku shumë artikuj që përfshin shumë ish komandant të UÇK-s që tash janë biznesmen të korruptun të pas luftës, kështu që unë menaj që ka arë si reakcion i aty në shkrimëve. Jo vetë shumë personalisht, po është edhe policia Kosovë që e vlerësën situatën si të rrezikshme, jo të sigurt. Vetë fakti që në momentin kur e kanë bërë vlerësimin e rrezikshmërisë për mua personalisht, policia ka rekomanduar pajisjen me armë, me leje. Përvoja të arsovoni e gazetarës të sëpërditshmes me tirazh të madh koha ditore, Saranda Ramaj nuk ishte sulm fizik si epilog. Kësaj gazetare e të guximshme që tash 4 vjet merret kryesisht me gazetari hulumtuese, i janë kërcënuar shumë herë për shkak të publikimit të shumë aferave, por ajo asë që kishte ndëruar, se do të shkonin asë larkë sa t'ja përcjellin kërcënimet përmes prindërve. Ata janë shku, kanë bisedu me prindët e mi në orët e vona të mbrëmjes, njerëz të panjohur që familja ime dhe prindët e mi konkretisht asnjëherë nuk kanë dëgjuar, për shkak se rrallë herë unë foli për punën time me prindër, për shkak se nuk i takojnë kësaj lëmije, edhe i kanë kërkuar që në rregull ajo çfarë ka raportuar deri tash është në rregull, mirë po asnjë shkrim tjetër të mos vazhdoi ta raportoj. Kjo ka qenë mesazhi i tyre dhe e kanë lënë një visit card. Visit karta ka qenë në një institucionin shumë të lartë shtetëror, zyres kombëtare të auditimit. E kanë lënë numrin e telefonit dhe i kanë thënë që ne mund të takohemi prapë. Ajo thot se edhe më parë kishte pasur tentime që përmes personave të tretë të vihet kontakti me të dhe se madje i ishte ofruar edhe kompenzimi për mos publikimin e gjetjeve të saj. Sipas informatave që kanë pala e ka pranuar fajin, përveç që e ka pranu fajin, a i ka shku në japë me tutje dhe ka planu që është larguar raporti fillestar, është ndryshuar se a i ka gjetë shkelje në prokurorinë e shtetit, po në raportin final janë larguar. Para ditë që më shumë se një muaji, Asociacioni i Gazetarve të Kosovës publikoi edhe hulumtimin e tij mbi sigurinë e gazetarve. Petri Çolaku thot se gjatë vitit 2017, në raport me vitin para prag 2016 është shtuar numri kërcënimeve ndaj gazetarve. Deri ka fundi dhjetorit kemi regjistruar rastin e 24. Ndërsa në polici besoj që janë diku më shumë se 30 raste që janë paraqitur në polici, por në databazën tonë kemi 24, 2 prej këtyre janë sulme fizike. Një ka qenë sulm në pronë, dhe shumica e tjerave janë kërcënime verbale. Kërcënime të cilat ose bëhen përmes telefonit, ose i ndërgu porosi përmes personave tjerë tek gazetari. Kërcënime edhe nëpër Facebook, nëpër rrjetet sociale. Ai thot se deri më sot janë zgjidhur vetëm 2 raste, një nga viti 2014 e tjetri nga viti 2016, dhe se gazetarët presin efikasitet më të madh të organeve të sigurisë, policisë dhe gjyqeve. Është vërejtë që si vjet paka shumë gazetaria hulumtuese është ka sulmuar më së shumti sepse po jenë me paraqitjet e ty në artikujt, publikimet që i bojnë, kryesisht jenë duke akuzu ndështë edhe figurat larta, figurat të forta, si them që stilën këndej. Parim Olluri mendon se arsye për këtë është hapja e shumë medjave të reja online,
që si pasoj ka është përsimin e raportit të politikanëve ndaj gazetarve. Kryetari apo kryeministri nuk mund të negocioj me, për shembull, 300 media për të penguar publikimin e ndonjë hulumtimi, kështu që problemet e tyre tash i kanë zbritur në teren, në rrugë, thot Olluri. Saranda Ramaj konsideron se propaganda është më e rrezikshme se sulmi fizik. Grupet e interesit janë shumë të fuqishme në Kosovë dhe grupet e interesit nuk njohin parti, nuk njohin as sistem drejtësisë, domethënë sistemi i drejtësisë dhe partitë janë në funksion të grupeve të interesit dhe jo e kundërta. Dhe njerëz të partive të ndryshme i takojnë grupit të njëjtë interesit. Dhe fatkeqësisht këto grupe të interesit kanë blerë edhe një pjesë të mediave, kryesisht përmes reklamave. Çolaku thot se gazetarët kërkojnë drejtësi dhe thonë se politika e ndëshkimit duhet të ndryshoj. Në të kundërtën, porosia është si vion. Shkoj, e kërcënoj dhe e rrah një gazetar dhe në fund, dënohem me 200-300 euro dhe lirohem pa kurfar probleme.